Të sistem, qoftë drejtësisë dhe të presidencës si pozicion? Janë shqetësim. Më thonë, reagimet e mesajet e tila, kur vjen, as më tepër, kur vjen nga e para e vendit, naturisht janë për shqetësim. Dhe unë vlerësoj që me gjithat kredit më të lartë institucional dhe shtetëror nuk duhet të përqojnë mesajet e tila mos besuse në raport me sistemin gjyqësor. Dhe unë inkurajoj këdo që, në më thonë, haset në situatat e tila, kur merë qëfar do mesajet të kësaj natyre ti adresoj tek organet përgjithse. Dhe në rrjetë kësaj unë jam optimist që ato do t'i trajtojnë me përgjithsinë kushtetuese dhe ligjore. Në rast se janë të njëjta, atëherë kam përshtypjen që ka elemente të veprave penale dhe besoj që ekipi i presidentit do të punojë në adresimin e të njëjtave. Nëse në një rast, në një gard tjetër brenda sistemit prokurorial, është përsëri emri Blerimi Sufajt si kandidat për këtë pozitë dhe procedurat shkojnë në rregull, nuk janë këto të lashe që thuhet se kanë qenë në këtë përzgjedhjen e fundit. A duhet ta dekretoj presidentja Blerimi Sufajn për kryeprokuror, nëse ajo bazohet në shkelje të procedurave të përgjedhjes? Mbi bazën e asaj që u tha sot, nuk ka pengesë, domethënë sepse gjithnjë po flasim mbi bazën e asaj që çfarë kemi parë, domethënë dhe dëgjoj opinionin publik, që zonja presidente e kontestoi procesin që është përgjegjës, domethënë siç e tham Këshilli Prokurorial. Pra, zoti Sufaj dhe të tjerët, atëm që i plëcojnë kriteret ligjore, nuk kanë asë një penges për të kandiduar për pozitën e krye prokurorit të shtetit, në supozimin që procesi do të shkoj si pas parametrave dhe standardeve, do të eliminohen këto, le të themi, së paku që janë diskutuar dhe janë ngritë si shqetësime se të meta në proces nga ona e aktereve që u përmenin, atëherë natyrisht që në rrasë janë këto të qëndrushme dhe arsyet e vetme, nuk ka ndonjë penges që i njëti të dekretohet. A dyshoni ju se mund këtë arsyet tjetër që mund të gjithë? Tani, nëse i ndëlidhëm, dhe më thonë, deklarimet e aktereve të shtetit dhe mos kundërshtimin e asaj që au diskutu në kovend, kam përshtypjen që mund të ketë ndoshta edhe për te i kësaj, mirë po, me gjithat mbetet të shihve, dhe më thonë, janë aktualisht në nivel të supozimeve, kur do që i thotë, nëse ka ndo një arsye për te i asaj që u thanë sot. Por, pra e spiguat edhe më heret, procesi i dekretimit të Blerimi Sufajt në këtë pozitë nuk lidhet me procesin e përgjedhjes së tij nga Këshilli Prokurorial. Nuk lidhet me figurën, nuk lidhet mbi bazën e asaj që u diskutua sot, domethënë u prezantua nga ana e presidentes së Republikës, procesi i dekretimit ndërlidhet ekskluzivisht me procesin i cili është përgjegjës Këshilli Prokurorial. Ka qenë, më thonë, përgjegjës me siguru një proces me integritet, si pas arsytimeve të presidentës, nuk e ka bërë të njëjtën, prandaj arë në situatë në mos dekretimit. Pra, nuk kemi të bëjmë, si pas arsytimeve gjithnit të presidentës, nuk kemi të bëjmë me figuren e të propozorit, mi po kemi të bëjmë me integritetin e procesit i cili nuk është zhvilluar si pas standardeve. Për hirtë të shikuzve, do të themi edhe një qështje, sepse i njëti proces është kontestuar edhe në gjykatën kushtetuese, mirë po gjykata kushtetuese nuk është lëshu në merit të qështjes për faktin se ka konstatu letë themi atë që ka vendosë sistemi rregull gjyqësor se njëri prej kandidatëve të përfshirë në këtë proces e ka kontestu, mirë po nuk e ka kontestu në brenda afateve ligjore e procesin në instancat të rregulla, prandaj ka konstatu që vendimet të gjykatave duke filluar nga gjykata themelore e apelit dhe supremia kanë qenë në rregull në lidhje me mos trajtimin e rastit për faktin se